Pas finales, Luizi shkon në Shkodër me një makinë super luksoze. Edhe kishte deklaruar me të zbardhur dita, fituesi Big Brother VIP Albania 2, Luizi ka udhëtuar drejt vendlindjes së tij në Shkodër. Siç raportojnë mediat, ai ka shkuar për të takuar familjarët e tij, si dhe të vizitojë varrin e të atit, i cili i dedikoi dhe këtë triumf të ri të karrierës së tij. Nga fotot që po qarkullojnë në rrjetet sociale, shihet Luizi, i cili zbret nga një makinë super luksoze për të takuar shokët dhe miqtë e tij, të cilët mbështetjen e patën jashtëzakonisht të madhe për të gjatë qëndrimit të tij në shtëpinë më të famshme të Big Brother VIP Albania. Ajo çfarë vëmë re ne është se Luizi tashmë nuk është me makinën e tij të thjesht Golf 5, i cili i përkiste përpara se ai të bëjë pjesë e Big Brother VIP Albania, por me një Range Rover të bardhë, i cili i shkon për shtat tashmë formatit të Luizi.